Një hap i rëndësishëm përpara dhe sinjal shprese për vendet e Ballkanit Perëndimor, kështu e ka cilësuar samitin e mbajtur të martën në Tiranë kancelari gjerman Olaf Scholz në një postim në llogarinë e tij në Instagram, teksa largohet nga kryeqyteti shqiptar, lideri gjerman përsëriti mesazhin se shtetet e Ballkanit Perëndimor janë pjesë e familjes europiane. Gati 20 vite më parë, BE i tregoi Ballkanit Perëndimor perspektivën e antarësimit, por në atë kohë nuk avancua më sa do të kishim dashur. Prandaj është e rëndësishme që procesi I zgjerimit fiton tani impuls të ri. Në mesazhin e tij që pason një sër postimesh me pamje të Tiranës nga lart e po ashtu të punimeve të samitit, numri 1 I Berlinit shton se kanë pritshmëri të qarta nga vendet e Ballkanit Perëndimor. Për shembull, presim që vendet të cilat aspirojnë në antarësimin t'i bashkojnë sankcioneve të BE-s kundër Rusisë, thot Scholz. Sakaq presidenti francez Emanuel Macron, I njohur për qëndrimet skeptike ndaj zgjerimit, deklaroi në një postim pas samitit se Ballkani Perëndimor do ta bëjë Europën më të fortë. Kur Rusia zgjidh luftën, Ballkani Perëndimor mbetet I vendosur për t'u bashkuar familjes europiane dhe asaj që nuk kupton kjo në termat e demokracisë dhe respektit për ligjin ndërkombëtar. Kjo do ta bëjë Europën më të fuqishme. Ne do ta shoqërojmë në këtë rrugtim. Për Macron, kjo ishte vizita e parë në Shqipëri që priardhjes në krye të Elizes. Ndërsa mundësia e një zgjerimi të afërt të BE-s në Ballkanin Perëndimor vlerësohet ende e largët, Macron dhe Scholz, liderët e dy vendeve më të fuqishme të bllokut, folën me tone më pozitive dhe shpresëdhënëse lidhur me procesin, duke sinjalizuar një përkushtim të shtuar të BE-s ndaj rajonit. Hello.